në qoftë i përjetshëm, praktikisht ky institucion i ri me emrin e madh të 7 marsit, e cila edhe njëherë në përkujton shkollën e parë Shqipe, në fakt pas shumë vitere ku shkollat Shqipe mbin në mënyrë si po lullet e pranverës apo si po lullet e ftohta të marsit, të thoshte Ismail Karaj. Me këto fjalë, kryetari e komunës së Tetovës Teut Arifi dhe ministri i Arsimit Abdylaqim Ademi bën sot inaugurimin e gjimnazit të dytë në këtë qytet të Rrëzsharit. Sipas numrit të 1 të Ministrisë së Arsimit, objektet e shkollës së re janë në funksion të çuarjes përpara të cilësisë së shkollimit të mesëm në rrafshin e Pologut. Për shkak se tha ai, gjimnazi aktual i Tetovës është shkolla e mesme më e madhe, jo vetëm në Maqedoni, por dhe ndër më të mëdha në rajon. Në momentin kur komunat, disa nga komunat Maqedoni po balafaqohen me mbyllje të shkollave, komuna e Tetovës përkundrazi balafaqohet me numër të madh të nxënësve, prandaj komuna e Tetovës mori iniciativë për të themeluar edhe një gjimnaz që Ministria e Arsimit dhe Shkencës dhe Qeveria Republikës Maqedonisë e përkrahën të njëjtën dhe definitivisht sot jemi këtu për të promovuar pikrisht këtë subjekt. Edhe e pare komunës së Tetovës, Teut Arifi, thot se pret që përurimi gjimnazit të dytë këtu të pasohet edhe me ngritje të cilësisë në mësim nxënje. Normalisht që ka qenë njerëz zakonisht sfiduese puna me gjimnazin e Tetovës, duke pasur parasysh fakti që ishte me një numër të madh të nxënësve, dhe në këtë ditë të veçantë dëshiroj që të gjithë ne të marrim obligimin për të ngritur standardet infrastrukturore, po pse jo dhe standardet e kualitetit përsa i përket shkollave tona. Kryetari e komunës së Tetovës dhe ministri i Arsimit qëndruan edhe në fshatin Reçice Madhe për të përgëzuar nxënësit arsimtarët për festën, por edhe për të parë mbarvajtjen e punimeve në sallën sportive që, sikurse tha ministri Ademi, pritet të inaugurohet deri në fund të këtij viti shkollor. Kjo sala është pjesë e projektit të 125 salave që financohet nga Qeveria Republikës Maqedonisë. Derim tani kam përfunduar 22 sala, janë kompletuar, në ndërtim e sipër janë 13 të tjera, në mesin e cilave është edhe kjo, kurse për gjithë projektit duhet të përfundoj në vitin 2018. Dhe me që jemi këtu në rajonin e Pologut, mund të them që deri vitin 2018 do duhet të ndërtojnë edhe disa sala, veçanërisht në pjesën nga Tetova deri në Gostivar, që do të përfshijnë komunën e Bogovinës dhe të Vrapçishtit, por kuptohet edhe sala tjera në kuadrat komunës Tetovës. Ka filluar të ndërtohet në shkollën e mesme ekonomike dhe në shkollën e mesme bujqësore, që duhet të përfundojnë gjithashtu këtë vit, dhe në bazë të planit, ashtu si thash, deri në 2018 duhet të përfundojnë të gjithë 125 sallat. Domethënë, gjithë vëmendja e përqendrimit në arsim do të jetë në investime kapitale në salla? Jo, ne kemi edhe projekte tjera, kryesisht për rikonstruimin e shkollave fillore dhe të mesme, por edhe ndërtimin e shkollave të reja. Tani do të rifilloj ndërtimi i shkollës së mesme në Saraj. Kurse gjithashtu janë të parapara edhe për rikonstruim disa shkolla të komunës Tetovës, në bashkëpunim me komunën e Tetovës, që ende nuk janë të definuara deri në fund.